Ku je Prishtinë, e di që keni një që kom me performu me 15 korrik, po vërtet është që s'kom me performu veç une, po do si jam Presioni, Klepto, Jetoni, Miloti edhe shumë tjerë. Po ashtu edhe pi Evropës e kam Ramekën, Kobrën, DMC, Barutin, Dredhën, edhe plot tjerë musafir që kanë marrë aty me performu në atë natë, për me kall edhe me ashti flakët. Organizatori këtij seni që shërbimi është Pawa, kështu që çka keni pyetje rreth këtij seni, mas mirë është me drejtu Pawa Entertainment. Shout out to Pawa. Edhe përderisa marrëveshja plotësohet ashtu që kemi marrë vesh atëherë, shihemi me 15 korrik. Kosova, Shqipëria, Malësia, Maqedonia, Gjaladani, Ilia, Via, Sa madhe Shqipëria. Unë e kanë është një, për kjesë e di, as tu me një, se sa glam jam fmi.